into hot pool. Hot pool, huh? When it's raining. But it's raining, lad. How do you want to jump when it's raining? From the top. Right. One, two, three. Superhero! Hello! It's very hot! It's very hot, huh? Very! My turn now. Your turn? Yes. Oh, it's raining. So, I'm gonna jump in three. The water is wet. It's always wet. Three, two, one. Ooh. I did now a little bit more and jump on the sea. Later. Jel, kuk je sad već? Da nije. Pa kuj je kon, kuj je šku? Ne, te ne zove. A je ken zon? Pas. Već pesa? Kuk. Kuk. A, për dark pas kem qa me hangar, a? A? A, me, mire dorën qashtu. Që moja një pozëshën? I ku është pia tash? Qa që? Po që në në shpi pro? Qa është të velet? Hajde, shkelja. Jepi. Dita jo ma tjetër, a ne shko për pora o shkolla a knej. Hajtë qës dvjena jo, që e bësh në to. Dvjena, po jump ti. Hajtë, hajtë jump. Që kur jump që ta shkjeti? Rullë e kja që jesu shkolla një ulej. Qa more, baba, shto shtri. Left, po të. Left. Thank you.
حالا نمیپوشیمه. میر میر میرا اکن این زان فش نا شوش نو سای کن زان در او نمی کن زون پس دیونه دیونه وان دیونه چه مورته؟ چه مورته؟ دو مورته رایت چه که لید تو پرایوت بیچه؟ آشیده آشیده چه واقع شده؟ چه دیونا؟ هلو هلو چه رو فهم نه؟ چوها هلی دیو چون کن چوها دیونه کچون کن اچوما موتری مایو کبه گولی چه ادانی هم کتو هی ادانی هم کتو الو الو لیدی واسی سلوس الو یلو Prej telefona po vjen. A mi si zak. Daj si zak. Gjojnë në kërkon. Qëta është dioni për të të halokë?